mëson të keni kartën e studentit me vete që në aktivizimit të njërës prej paketave super dhe përfitoni 3 GB zhura! Çdo herë? Po. Çdo herë? Alb Telekom, me ju të parët. Festa e Nëntorit. Muzeu Lëvizësit Trashëgimisë Kulturore. 4 ditë mbushur me evente dhe oferta të dedikuara, sepse ne ndezim çdo fest. Top Tani Shopping Center, në zemër të Tiranës. Synimi jon ka qenë arritja e standardeve europiane në propunim. Bashkëpunimi me agjencën për zhvillimin kuqësor dhe rural, sipas IPART 2, ishte vendimi më i rëndësishëm për vazhdimsinë e biznesit ton, sepse modernizoi proceset. Domat frigoriferike u shtuan, gjë e cila solli në rritjen e kapaciteteve prodhuese. Jepi biznesit tënd mbështetjen e duhur për të zhvilluar më shpejt e më mirë. Ata ngrihen herët, edhe para lindjes së diellit. Ata luajnë deri në mbrëmje. Rrobat janë lëkura ju në dytë. Kujdesuni për to, me bonuk strenë një, me formë të përmiksuar, të zhvilluar në Gjermani, me aroma të frymzuara nga natyra, për pastrim si që dëshironi. Bonuk strenë një, efikas, aromatik, i pastër. Bonuk strenë një, tani edhe në kapsula. Shpesher, duhet i bësh gjërat si pas mënyrës tënde. Të fshehesh kursimet. Të mbash të fshehët një surpriz. Të fshehesh moshën. Të fshehesh kur je duke u argëtuar me të. Të fshehesh diçka e që nuk të pëlqen. Të fshehesh Pelito për ta shijuar atë vetë. Shijo Pelito. Është e pamundur ta fshehësh. Pelito, akoma më i shijshëm dhe më i freskët me paketimin Doll Pack. Pelito, ndaje me të tjerë. Why do you think we were spying? A manipulator is a kind of mechanical arm that people use for difficult or dangerous work. To control a manipulator, humans use a remote control or a joystick. George Fibro, teknologjia më e lartë e transmetimit të internetit. Në shpejtësi, nuk ja bi për sekond dhe pas shkëputin vjetë. Për herë të parë në Shqipëri, vjen deri në shpejtësinë tuaj, vetëm nga Digicom. Digicom, rrokë e fibra. A kënë një lek borç për shpejtësi? Kur ndodhin probleme të paparashikuara, duan para. Kur to para, merri në kredo. Vizito një nga degët tona në të gjithë Shqipërinë. Parat në dorë në 15 minuta. Kredo Çfarë do të donit më shumë nga shtëpia jote? Të jetë në qendër të Tiranës. Hapësira të gjenë për ta. Teknologjia e fundit më favorin tuaj. Komoditet dhe relax një hap larg jush. Ku e jetë ti jote? Vendos standardin e ri të jetesës në krye qytet. Square 21. Investimi sigurt. Profesor? Ti shaqe çmuar për mua. Marrëdhënia jonë ishte shumë e bukur. O, për mua nuk ishte mjaftueshëm. Kam edhe këta të tjerët. Por nuk e plotësojmë bashkëllokun tënd. Megabajti im i dashur. Bëj paketat miore, ashtu si ti do zemër aty. Me paketat Fit, njësi të përdorësi megabajt minuta për SMS. Zjedh Fit 4.000 ose 7.000 njësi, dhe nëse nuk të mjaftoj, shto Fit Plus. Ma dje për se cilën këtë SMS bonus, sepse përse jo? Eja, zbulo më shumë dhe aktivizoje në çdo dyqan Telekom. My contact's gone. Oh dear, what's going on? Për më shumë informacion mbi programet e Top Channel, mund të vizitoni faqen e webit topvizchannel.tv. I'm going to faint. I'm warning you. That's all. Goodbye.
throughout the world, humans use manipulators for all sorts of purposes. In factories, manipulators are used to lift and move heavy loads.